Salut! Valla, vedem în oale. Ce? Hina. Mai vezi nici ce poți vezi de scabile. Gim, hai de mera TikTok, moie. E ce? Kan kom, ti e shamër besni. Më bëshar. Të gjithë. Bëshka. Heç kocën. E kocën se. Heç mëse, heç mëse vjen. Kocën, kocën. Bëshka. A ne bëre bishka pokë, ty ka pokat. Se va hun e o largon më këtu. O, sa ka kanë fumuar. E, shamilti. A, ia ce duc amuș. Nat. Nu se pștet just, just. Da. Nu zaci eu cam loc. Să se ardoie. Ce duc am tin șoaptă nord. A ton hez bre? Nu po në shvën tuk rej, tu ashtë. Tuk? Nu më në tuk, për tuk, se më blenë ku shukan ka mjek, ta shë hon dro. A e i furt ashtë ti. Dere të gjesë të rejtet, bërë si për gjyre si për gjyre. Se dhe ka një kapëta. Hajde. Shemi qit ashtë ti. Dhe shë majnë të në qëtë? Jemi nga jetë shore, pa e. Eshë më si vetë, pa të në avë. Eshë më si vetë, pa të në avë. Eshë të në avë. Eshë më si vetë, pa të në avë. Eshë të në avë. Se ke pojnë që pa të në kapë në gjëks. Jo? Në rakë i ka pak. Interesant, po që kërëvi? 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 Pasoj a dit 4 rome ja kom hek me gjumra ana. Pasoj se ignas njete. 4 rome ja kom hek. Ti se ndaj ke. Koja mi ka qita koniza. Petru që. Jo. Jo për gosht tja rrët i dhe mjall dhe gjo. Se për veqë e pustar dhe.
nek bajke. E po ditë se se shka kasë. Po se shka dhe dhe, se shka herë parë shumë dhe se lënë. Ja të hecë. Ha? Ja më që dhe unë të që është nalë të gjimë atë që. Atë që është nalë të atë. Po, se një katër të të këmë. Nale, nale, nale.